Pumunon la mi-a kthy soma mirë, sigurisht prindve, sakrificat që i kanë bërë ata nuk diskutohen edhe gjithmon i moj mende dhe i kuptoj si që ka kanë bërë ata i falendrej çdo ditë se me punu 16 orë ditje për 13 vjet nuk është let. Për ata sy ku munu gjithmon, unë edhe vlaj jem edhe mutre jem, si jam matë najse une, kemi punu edhe i kemi jepë sa ma shumë punës për me mujtë me mri edhe mi a ndalu punën në prindve se kam punu katë shumë edhe jam i lumtër si ku mujtë mi një mu edhe ka ndalu punën edhe tash jam të jetu një jetë sa ma të mirë edhe të lumtër. A ishte kjo ndër e jotja që të bëheshe futbolist, e përmende pak mere që në moshën 6 vjeqare, ke thënë se do doja të luaj në Itali, dhe pikrisht me kontratën e partin dhe alësh prindrit më së punojnë më? Po, është e vërtet. Kjo është o kondë ndërëm se ku i pata dhe post 13 vjetë, pata shku në hirë parë si shkova me punu ku punë ishin prindë të mi. Shkoj e për t'indimu ata? Po, edhe shkoj isha dhone. Do me thënë, krahas futbolit, krahas kurseve që ke bërë të futbolit, shkollës, ke shkuar në futbol, edhe gjithashtu ke shkuar në punën e prindve për të ndihmuar atyre. Belgjikë mundësia ju ka jepë studentat me shku me punu puna ekstra kur kështë ditë lira. Edhe ju leje ke për një me zhvillu trupin edhe menimin e punës. Për të marrë shprehimin e punës, po. Po, unë kër i pata 13 vjetë, shkova punë edhe e poshë sa rënë ishte puna si i bëshin prindë të mi. Edhe moj menë si njëherë kaq i lodh isha, si në mami jam më qiti jashtë punës, ta shko, pritëm në atje se po shosë se ju dhemësha. Edhe atë moment i pata thonë, momenti si e firmu si kontratën e parë futbolit, edhe du më bo futballer, ju s'kemi më punu ma. Edhe për fatë mirë ka ndodhë a i sen edhe jam i knaqër si ata janë, e kam bo këtu sakrifisa për në mu, po jam shumë i knaqër si e kanë ndalu tash punën dhe mune me nejtë me po një jetë qitë. Kur ke një fmi si që je ti Samir Vlau dhe motra jote, pa dyshim është e pa diskutushme që ndërprejen puna të vështira ashtu si që kam bërë prindrit tanë. Samir, si ka qenë koha kur ke filluar të ushtrosh futbol atje? Do me thënë, momentin e parë që keni arritur në Belgjikë, je interesuar për futbol, kush e vreti ta mam talentin tëndë, si undave që të bëhesh portier? Qysh ka qenë kjo? Për punën e portierit, ka qenë në Kosovë, se ku lujshëm atë në Mahal, unë isha ma i vogli i familjes, të gjithë familjarët, edhe mu më fëtëshën në portë, se të ishë ma i vogli, fëtët atë në portë, ata lujshën, edhe në disha me mbrojtë. Edhe ku pa të më shku Belgjik, vloj jam është 3 vjetë ma i vjetër edhe ajo bo litor edhe në thash portier si kështu kur dhe që me lujt, ajo që tejko në mbrojsh edhe po konë direkte ku kuptu si kom që me bëhat pun. Po për talent, po të më drejt, o konë vloj jam ma i talent së durë se one se i ka pasit gjithat. Emiri ka ushtruar gjithashtu me ty. Po, është o konë me vërtet një talent shumë i madhë edhe po se ka pasit fatin e duhur për me mujt me mëri. Po ka posh edhe ajë shumë sakrifisa për mu, për ata sy gjithmon jemi të ljetë dhe i një mujnë në njërën tjetët se nuk o konë ku e letë atë ku ajë mund një mëjke me të bëzë gjithjet edhe gabimet si ka bo ajë së mula kemi bëmën edhe o konë shumë. Vlezrit e mdhej gjithmon janë të tilë.